Sen pun pa prek me dorë, as mi ato, as të mitë, starabet ka shpia. Mu knaq zemra, ma ca bibi. Ishin, punojshin tash, sen. Shtu, janë konë tet argat, thojke baba. Po. Tet argat, thojke me dorë krejt. Po, Tash, po me shati. Ma ka pronë zoti, ma ka pronë zoti. Ka pas bereqet, interesant, me shati veç u bëjke bereqeti. Ja, ma ca Jeni Jeni konë bodal, s'kini ditë sen, ma ca bib, të punu më shati, të konë më shku në shtet. Traktorin, ma kanë dhanë. Që po të vinë? A? Plugin ma kanë dhanë, Çka po vllashën ma kanë dhanë, krejt shteti subvencion, krejt pi shtetit i kam. Qëre tash, hajde ka me këqyrë seren. Qëre, baca bib? Po vija mo, shka të vyti se? Ha? Shka të vyti? Kur gjo, vish me marrë me lanë që aty. Furë, du me lanë. Po ti s'mjell sen be këtu? A? Sen s'mjell. Ku me? Ti shkon në Zvicër, ti Europë si ki këtu. Jo, po anë shka, e në shoj me qëra, tek e fundit e shes. I marrë këta heka, këta sene, i shes, baj pare, më rëndësi me marrë, ka marrë. Qysh ta Ma dhanë ka bre, po ti, dhanë, po ma ti me ka thonë që dhanë. mjell ju. Mu Ministr- kur gjon që 20 vjet kurbe nuk e mu ujta me marrë një forë speca, 2 me 2. Qysh, a s'ki marrë ti kur herë që si Ku, sera, ha? që si... Ha? Ha, a subvencione se i kum pas lupë s'kum marrë. Tash pe di. Pse? Ha? Ha. Ti edhe në qëto zgjedhje ki votu krahin e luftës, a? Kur se kum do për E, për qatë punë, e, për qatë punë, ja, kur s'kemi marrë ti? Ty për që po t'japin sera, për që po t'japin traktora, shteti, jo 20 vjet, po 30 vjet, veç pak djem, 30 vjet me bo me apliku. Ty s'ti jep kush, ja, unë ti e din, Pse? unë e votoj Po, vetë unë vendosje. Ishti veni be? A? Unë s'jam turnu. Ti je turnu, Tu pagu tatim, tu po, pagu rrim, tu pagu ujë, bërllë, krejt. Me votu ti ki votu gabimisht, o, baca bi. Qysh be gabimisht po ton, ke kena votu krajën e luftës, pi mas luftës tek Ja, unë jo, ja, unë jo. Unë jo. Pa ke votu? Unë e kam votu vetë vendosjen, qëre serën baca bib, 10 ari. Tek tjera atje kom marrë. A ka qështu a? A? A ka qështu pa të vytë sen, pa mjell kur gjo, ty me ta dhonë, e unë që mununa i shkreti me drugu me rëb, me bo një kokër patligjon, një kokër spec, mu s'po bëj kam ma dhonë. A i ki plotësu kushtet ti ju. Unë i kam. Si kom plotësu kushtet, po A? unë i rri gati me ka krejt Kujna- shtetit, qatë se kom ka qetë. Qësh, a ti pe llogarit kushtet, mi llogarit ti pi llogarit më dal me punua? Ja, ja, ndryshe është. Po me punu, mara, me punu për vend duhet që tashti. E vërtet. Me luftu s'ka nevojë. E vërtet. U kry mo. Po, e vërtet është. Amo ja, unë i kam plotësu kushtet krejt. Çfarë kushte ke plotësu bre ti? Çfarë kushte ke plotësu bre po ti? As një spec se mjell. Ti nesër mas nesër shkon në Zvicër. As gruan se ki këtu as min, as pushim nuk të vinë. Kushte ti? Çfarë kushte bre Martin? Baca Bib, Ha, unë e kam pas kusht ka 2 orë në ditë për çdo pramje me himi i shajt njerëz që kanë luftu, me himi i është thonë shpiona aty në djemve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, me himine në qmu krejt ata shka kanë dëshmuar në për shtëpi, edhe mi u thonë jeni me shki, jeni shpiona, krejt njerëz që kanë luftu e kanë pas. Unë e kam plotësu kushtin kryesor. 6 muaj ditë nuk kam lanë kanë të ushtrisë çlirimtare, edhe kanë që ka kontribu për luftë, nuk kam lanë pa shajt, e pa ofendu, e pa e njollos, e pa i thonë je me shki, e gjithçka. Qysh bre Për çdo- Martin s'po të vje more? Qëre seren? S'po Qysh bjem bre Martin s'po të vje more? Ty shoh ushtrisë çlirimtare po thu. Ty shoh veteran, ty shoh dëshmor, ty shoh invalid, e ke fitu serën a? Jo seren. A i Edhe be, a i ben veti, a i be tu po hajgari me tati me hungër shpeca, po ty be edhe një mjellsh? Qysh bëre kështu? Po, po ti Bacabib si ka Që ditë. s'po të vje more, po qifti yt, ka shku në Haga që 200 vetin lajmëru shpihuna kundër atyne zëjve be jau hungë shallushkën që e kanë shliru këtë vend, a për Miloševićin 80 vetë, veç, 80 a 60? Ku pe din që jam kon në Hagë kam shpionu? Edhe aty e kuna? Pse ku pe din? Unë për sot s'kam vëlla mo. Pse? Ja, ja, i legjitime mu. Mora s'po të vjen bre, bre pis bre. Vjen me shku mi mbroj, Po, ti ke shku kundër tyne. ti që ki luftu, shka ki bon? Shka? Shka që 25 vjet, shka ta ka pohore në shtëpia? Ma u bërë Bacabib A se që pak kjo. mëre që, a pak mëre ti gjallë që sot del me distoraf ti edhe hec tu të shis këshyra sonëve as për para as për mas, po me pas dol ti 98, 99 që tu të kish rrëk snajperka, Jo, unë jam po kon s'kishe në guxu Zvicër. hec me Unë jam dol. kon në Zvicër. Mo mërë Martin se kur ashën pushim, kur ashën pushim, Knu si kur knejke, dalshe shpejt e shpejt, unë me qëta dy sytë kom pa, ja kapshe kryt, ja na O jam tu që po më vinë shkito, o baca Bi për qatë punë, po tash jena clear. Edhe tek e fundit baca Bi për detyrë, mos e përmeni mo. Shka u murë vesh bre burr, 2 vjet UÇK, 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 tash që 25 vjet rëni të përmen. E keni pas obligim me shliru Kosovën, o baca Bi. E shka u murë vesh, bre, në unë një koj 62 vjet, pro, që e UÇK, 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 që ka liftu, të ka shliru venin ty, e ty, E ti vjen shlirë, që tash ti këtu s'ke guxu as me kerr, me orë, as me aeroplan. E tash, për përmeni Albinin, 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 Po, Albinin, Albinin. Albini ta shliroj për zdytë, o Ko baca bre Bi. ka shliru për zdyt, po të një në kush Pasha more. rreze dillit. Shka ka shliru, bre? Pasha shit rreze dillit Albin Kurti për zdyt ta shliroj, Xhelal Sveçla për dyt, për zdyt ta shliroj, e ja u hongsha zemrën të dyve, sot mund është me shku në Mitrovic, të marrë sot, çka ki me bo sot? Ha? Çka ki me bo sot? Sen, A? kur gjo, në për shpejt. A po vjen me mu? Ku bre me orë? A? Tek teri në kufi një arinë atje, tek teri, S'kam a? shka me shku, jem shku kur u dashtu, s'kam shka me shku. E, që don më ardh të merr Martini. Pasha zot, edhe që bapa qes më hangër Mitrovic, ku s'ki guxu kur më shku më hangër që bapa ti. Anej ure, anej ure, vjen. Apo vjen poshtë zotë me mu. A ki qef marrë me mu? Vish me të bind ty edhe shikusit. Baca Bib, me Leposavic, me Zubin Potok, me krejt pjesa veriore është e lirë Baca Bib. A ke guxu përpara me shku? Ku, kum shku. Flamurat, Kum flamur, shku. kur ke Kum shku? shku kur u dasht. Anite, A guxon mas lufte me shku? Që sa vjet s'ke shku ti? s'kum pas kur far pune me shku. Pasha zota, hajde me mu ke me shku mu Qysh e ke la. nis ti? Hajtë nis ja thuj tash edhe Pejën, Sebep Albini, Po. se ka pas mu do për gjysë. Po, pse Edhe që shkoj tu? Peja, Që si shkoj tu? Mitrovica, me anena, me Rezisten, rëzhoj, me kne... rezistenca e Albinit ta ka shliru edhe A Pejën. je normal. Rezistenca e O, Albinit në Prishtinë ta ka shliru A Pejën. njëra mushin. Ha? A një. A një të Me po. Suleman Selimin që ka thonë Albin Kurti u konu që kë? A një? Po e një. A ka rajt aja? Jo. A një djetë Albini- kush po thot a u kona su kon s'po më intereson a u kona Zotnia su ta kon. ka plotën. A ka bo bam. Kështu Albin ka Kurti zotni ta ka plotën. A ka marrë Është veteran. A ka marrë pjesë për ai aksion, po thoma a ka ngre gishtin. Kështu Si shkon Ramushi se të pija ish me molin e zi, mere Kastravec. Mere Kastravec. U rri u bo llom me rus tu ura aty u sakatu krejt. Ej, ej, baca Bib. Mos u mba nervoz. Edhe ju ka thonë ushtorëve ti s'tu me djek. Po! Me lun pijen, Al- me do kurjë. Albin- Ha më shumë shorë. Albin- Ti për më çka ka do- për patriotizëm. Albin Kurti ta ka dozvollën, ta ka aty që u Që kon halo veteran. fort do zhull. Po do më thonë ata, veterani Lekan UÇK-s, ja, Lekan Skaverenjin e ka që u kon veterani UÇK-s, Albin Kurti e merr penzionin, i kam një lajme të thonë. Valla po të thon. Kjo se mrau me në Ha, Morë be do të më thorë, ty Pse? edhe do shok sikur ti që shiki. për shka? Që quhni tu pi çaj në banesat juve, në shtëpiat juve, shtrinjt aty, trimnuni para gruas, e ajo kujton që qasi burrin e ka për një metrim, e hini në Facebook, e i shoni komandantat e luftës, ju thoni ti je tradhtar, ti je kriminal, A, e, ti ke bo kështu, ti ke bo ashtu. e kam shajt edhe Ku je- Ramushin. Ku je kon ti? Edhe Ramushin e kam shajt, vish me adres fals, nuk e din ai. Bek Berishën e kam shajt i ditë i kam thonë thash je spion. Mos A, e me pa i adres kallzu fals. se no. Ja, ja, me kallzu s'ke nevojë se nuk e din ai. No, Mos me se adres sa ora fals. vjen timoni 2-3 ligjerata, po të kallzoj drejt, ke kënën pipirevkën ti me një kom që haj Po, me veç, det haj. mos të kisha shajt, që ato që kes nuk e kisha seren sot këtu. E ta Ma ka pështu vonë sa ministri sere. bujqësisë. E mos Po, të bo zo- bereqetin të po t'jas nuk mirë. Posh zota, Me zoti, be- apo vjen, posh zota, bre? apo vjen Mitrovic. Po vi, Hajde bre, me mu, unë rresh vi. lirë mos o tut, mos o tut, s'ki nevojë mu tut. Me mu hajde. Kush më tut? A vjen? Po bre vi. Hajde. Veç ta ndroj çto. Ku? Ti mrena. Ja ta më jesu ndroj- s'ka der. Ja, ja, po, po. Ta ndroj ti. Po nuk të vret kush o baca Ti bi. t'lona ta ndroj në këmish, ta veshi si me maicë. Ane, ane, hajde, qysh dush. Ha. Kush. Po ta hongsha seren e harit. Hajde se valla haki me hon mos e gëzofsh, o, mos e. O, ko mu bo lobunica që kash. Po s'ki me gëzu. Thank. Farue, Gjeme qika, jo pse me shujt nuk dohet, Mitrovica, jo se lëshojmë ne, trojet tona. E tanë Kosova është e jona. Ti dreqin, ti Ah! Ti dreqin, çe pa tabi. Shka po tutës bre? Heke kapuqin. Pse me hek kapuqin bre? Ja po i bjen si provokim e seksi. More këto e, e këna bajt hanë donë, mos baj gojë me kapuq, as njëtë se kam. Po e di që e këna bajt hanë donë, po që unë e Bile edhe ndreqi. Mo mo mos ma hek kapuqin po të them. Por zote. Te shpia, më thoë, bon shka dush se na të shku në Kosovë, ka në Kosovë kjo. Po, bre baca bi. E, këto, Po, i kur ta... bjen, ngam, Ha. i bjen pak si provokim. Hiç si bje Se provokim. të shohin kapuq të bardh, ty baca bi i bjen se me kon ti provoku. Jena Neumann këto që e qetë. O, e të na, e të na në Kllokot, e në Vërbovc, e në Partesh, e në Mogil, që ta monë shajkoqën, shka mi thonë, apo na provokon ja? Ani, vish me këtu mos kënë. Ha, O, kënoj edhe këcej, bile. Ha. Me së mshti me kësi gjylit në ujë. E, uj man, he. E, faq ta puth shabollin, ha. e, Al, Albin, jo, ose o habite, tash është Albini kryeministër. O, Albin thuj. që mi s'pedi unë. Po the, po the, qëre. Qëre. Oj, toke Albin Kurtit. Oj, toke Albin Kurtit. O, çlirimi i dytë, o zemrën ta Një hong. tash. Ah? Na këna puth, 99-ën, bira. Po, e vërtet, është. 99-ën, tha që babljuki, u ros fuqk, hap, hap! Jam ka zonuën, të shpia! Po ti, ti ku je kon ti? A? Ti ku je kon? Po, në pi 93 s'm kon më. 90, qatë vite 90, 90, deri 93, 4, mos s'm kon kënena se. Tani, unë gjithmonë ilegal, Ti a? gjithë. E, për që punë po? Celulat e para jem kyçën. Ja, ku mojt këtë, a, këtë të veni ku më hesën kom, marë të gjatë. Ku E, marrë marë hesë? bacuk në krejt. Zëbën Potaka? Krejt, vish pak. Leposaviqa? Krejt. Mitrovic, Zubin Potok, Leposavic një, krejt. Bacabi, po ti she 25 vjet, 26 vjet mas luftës ki guxu marrë kur. Unë jam marrë këto me shokët e mi kur u dasht me orë, tash ju kum mësu juve, ju aerokrema durt pa muk që i kini, e që vini këtu fryni me kishone po heci, e kur ka hec bablu ka e njëshëm thoqin. Po. A ke po në Po, shka? A? S'keni guxu ju marrë këtu. Shta, shtash e ka shliru Më Albini. sërraj se bash rëndë. Xhelal Sveçla, ja hongsha zemrën, Xhelal Po ti. Sveçla ka ardhë me polici tonë qëtu, e ka shliru, e tash të kam pru une, ka marrë, u do të- jam do Bol të mirë, marrë po thu. une prej Po Zvicre. mirë, po thu me polici orë. Po A, a shimi orë pa polic. Hec, u hyp në një tak, te jem te i karo. Bile e ka mot, thojnë me hopa, po kum harru sa i ka. Qështu që? Ku ku se bie, po po, bacabi, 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 bacabi. Ha, s'po tu Si jam tot kur u Do, dasht. o do serbo, bacabi. Ha? A? Do serbo. A në shka, më së mështi me ti, ku janë ata? A? Ku janë? Më së mështi me ti njek, me ti bo patore. Ja, ja, ma. Hajde hes që, hes më së tut. Se ky është juni, vani juni, Po kjo jone, orë po. është juni. ta ka- uji Hajde, është hajde juni. shtu. Thuj faleminderit Albin Kurtit që jo ka shliru, jo ka bot mundshme. Kur një jetë Albin Kurti ka gjithë hazër. Thuj faleminderit më thoqit ti. Ani, jo rrit njerë. A, ja di për njerë. E që është? Ja di për njerë, Eh, ja di për njerë. Po, çlirimi i dytë është shtashtë pa capip. Qysh? Çlirimi i dytë i Kosovës është shtashtë pa Ti capip. tash ku kum kun, A të ke kupu guxu ma? me marrë mu lona i herë shtu? A? A ke guxu marrë mu lona i herë shtu? Se marrë mu lo, ti gjol. A? Nëse këna shliru këtë marrë mu lo, kjo është ujë me pi. Furnizohet këtë Prishtina, këtë. Po, a i ke pa garat, garat e notit shtu? Po i kum po. A i ke pa tu kënaqë një tu lot super dancullak S'ka pas për para organizime, o, Martinu, që tash po bojnë këta tri. Nuk keni guxu o baca. S'kena pas vak, se na konë të e ndërtu Kosovën. A, Shka ka ndërtu bre joti? Shka ka bo? A? Shka ka bo, hajt. Krejt mora ka e ka shliru. Shka? Shka, shka ka bo? Mama shta? Ha. A? Ha, Jam të himu la më unë. ku? A? Pak. Jo ishë nërur, më më konë e patronës. Kush? A po nëjse na? Po të furë në kusë turbisht, po di veç. A? Në shtë janë të lone, kurse ky vend nuk ka veç i unë, kjo i kejt komunitetet në Kosovë. Hin, hin. Veç më na ki hini tërë deli lak, po më dhimës. O Martin, mos e do të me ngo me të nxjerr tani. Do të me të nxjerr ja, o ti gjon. Me sasi. Pse? Pse do të më thirr shokët e mi se O ti? mu la, le ta shohin Kosova, le ta sheh krejt Kosova se mujna me hi mu la baca bib. Veç pak. Oshte, ha. Ha vesh. Pse? Ja. O? Po, s'e hetove hiq. Ja s'e hetove hiq. Hec, ma, ma, ma me se fliq ujë. O, bre, Martin, ka e kom provu edhe në këtë tuca i një jotë i gjorë. Valla i veç para kumirave ju fryni. Jo, po se Po, si po ta sheh për veç, adi me dhani imazh me dhe me kina arë mu la, këto Po kina... dasht ma herët me mu me orë, po ti e shtrishe bëthën në Zvicër, me në me thonë. Hajde ti gjorë, shkojmë bashkë, thëshe, unë jam për pare me thonë, ti shkon luftë se mu s'ma mon, a ke thonë qështu? E ke, na kontributin kryesor diaspora kanë dhënë o Baca Bib. Po diaspora, E di. diaspora e ka majtë ushtrinë, E di, faleminderit Baca shumë Bib, mirë, Juri. diaspora e ka votu Albinin, A- dy herë diaspora ju ka shliru pasha këta ujë të imanit, Qëre. që na pruni zoti marrë Qëre. mu për la të Jo dy imanit. herë, jo dy herë. Po, Dy, po mirë e ki. Para luftën e kanë majtë. Në luftë e kanë furnizu ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Po? Që tash, ko gjë keni gabu që e keni votu. Këto po, keni mi ra pishmën. Keni me lyp Hashimin. A ke guxu më naj herë E marrë? keni nisë vish me lyp. Qështu? Do më thotë se ja din, nuk ja dini për njerë. Kuna? Hec ka me qitë me qëtit cep në cep. Me shku me e po, vilën e Radojičićit, me Ani shku... mu më theka. Mu më ka me qitë me shëtit. O, Baca Bib, Ha, Baca Bib, ha. mos ti shkon diaspora dhe Albin Baba, unë e ti s'kishë marrë, a ki guxu marrë me nejtë collak që shtu? Që e collak? S'kam pas nevojë. Edhe tu në shu bark. Ja, atëherë më konë me uniformin. Ti? Na jena konë me uniform, atë s'kena pas vak mu lona. Ja u kena shliru juve, ju hini lonë tash. Ta vesh ishta unë, Na ti, s'kena pas, s'kena pas as në mal mu lo, veshur atë gjë, se si të lomës ti. As si që gjuhës, Ha? po të bjen poshtë, ta mojë. Se të kam bacu kapet pasha, në dhimës. zotën zemra mal, po bohet, po vjen me kajtë, o E Baca pse Bib. i në ullë qëtu e ku qitë në stëm të Ja, ja, po dale, po shëtit. Hajde, do birak një të që mësë tut. Hajde. Po anë heke kapushën se që po vi. A? Heke kapushën. Le ma musatën në shkëti se që Ka është me hek? kapushën, heke. Kur njetë me djek, po me hek, kur se hek, se ku me hek, kur, kur u konë marrë rrezik tash. Po në vend temin jem Kosovë. E, Kosovë, he. Ta honë kësha luqkën. Ka kanun? Kush ka thonë gjatë luftës, që ka marrë vakti, shqiptari me kapuç në barë, të barë në kry, miro te më te, urës, liqenit të imunit. Kush ka bisu? Kërkur, se i na konë të kopum, që tashti, shyqyr pi zotit te, mëre zot faleminderit pi te, e se bepe bone uçkën, edhe që sot heci unë, nejse me done kokna, se kështu thonë pa done. Hajde, hajde, hej! Hajde. Po, Më ka shky kjo bedrish. Anë, s'ka gol, he. Ha, që ti në qështë mësh? Hajde, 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 Ja, më po. se po këshyron me, mos u tut. Ha? Jo, më se s'jam ka tutna, po... Po kam do këtë dikush të. O, Ah, Baca Bib, po, ser, po. ser, Ha. ser, Baca Bib, shko, Ani, shko. shko. Shko, ja, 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 hajde, hec, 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 hec. Ku bre, hajde? O, hec, Po, o, po, Baca po, Bib. se O, po, hec, hec, ser, kurrë. pasha zotë, po. O, Martin! Posh zotë, hajde. Po, po, O, qet nuk në ujë ka- s'dime në tu? Nuk kam qef musa tetë me ta. hajde. Ti, mëre, po Unë t'ja zi, e tren. o na rehin, o Baca Bib. Gojën pak më unë, unë, ja. Ani, shko ti, unë shko. Ka, ka. O, të më të. A jesh nësh? Apo lodhës? Mirë, Qysh faleminderit. po kërceni? A jesh nësh? A jeni rahat? Pas të dalë paka? Dolëm pak të më Ty, bella unë e erdha veç, hajde qështu. Më shëtit. Jo marrë me bacoknin, e kum pru pi Shvica i Shvicëra, e pa qef, tha, hajde, hajde, se e kum lut vjet për vjet, sartë ke i fryke, pas si vjet, tha, hajde po mindi që e kum marrë. Po, e, Fort po se- tutet, po ngam, E pas kam shel pak. ngam. A po ngam diçka. Po atë ngaj. A di serbisht? Po, A pi fol serbisht, a mo foli rrep. pe i foli valla. Është kështu se te ke pifi na nis pi Prishtinës, te këtu. Po. Prej ke vrojke. Kë? A Selman Kadrin ma këne. Kë? A Dema Miti. Kë? A nis. Dođi, dođi, dođi Ej, stani malo, stani malo, stani, stani, stani tu! Stani tu! Ah, O, do, Dobar dan. do, Kosti, Martin, zdravo. bravo, šta tražiš tu? Zdravo, momce, zdravo, braća. O, Baca Šta Bib. si došao tu be? A imi, a? Zdravo. Zdravo, kako Kosti. ste? O, ti, šta radiš, o a? Martin. E, Dobro. samo malo, dy, dva dakika. Hajde. Martin, O, Baca o Bib. bacok boma halal. Ha. Boma halal. Shkova unë O, rrec. kujtë posh, zot posh, o, Baca Bib. Martin, Martin. Baca Bib. O, Baca Bib. Ajme, Mere pak ujë, mere pak ujë se të bëhajr. Mere pak ujë se të bëhajr. Baca Bib, shko. Sa Martin. shqiptaria? O, Martin, o, ka dalë, më sugut me pi krejt se të bën dëm. Baca Bib, kush janë këta? Shko bon, Thuj, nuk, a, shko bon bre. Sa me i thonë? Ah. Fol, fol vet. A jeni mirë? Mirë, mirë. A jeni lodhë, zdravo? Zdravo. Kako si familje, kako si... O, mos i fol Dhe serbisht se po ta rrasin e shapull. A shqiptar? Shqiptar më Po shqip thash. A shqip... Shqiptar jeni, a? Po shqiptar dhe, dhe ti shqiptar je? Gjys, është kjo gjys. Ha, bacabi, O, është kjo. Ka dalë çfarë? No, që janë serb, o, bacabi. Jo, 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 në Kosovë, o, në Kosovë, si në Kraljev. Hunq. Mi ti sojmoni Që mërë se mirë. Kosovë jem. Kosovë, Kosovë, zupi për të. Shmiu pak. A po u korita? Pak, po hajë, se s'ka gole se Mërë se terës. riva ke pas qef me orë ti një herë këtu me po këtë vend. Po pre mu ka lutë që so, unë i thisha jo se unë rrezik. A di? Po. E më thekë unë s'ni heq për kërkone. Po, Që ta ju thash? Se po duket që s'nien. Po, ja, tre me kam bo, Jo, që jo, po. jo. Rrugë trevesh ka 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 kalon. Pa, Ja bre, ngëm. Pi gjysë stullës të orë të këni, nën ma që aty, nën ma që aty, s'kish ke vend Po. ku. E zesën e mujti, se ja, I thojsha, i thojsha rrugës në alma. ja, ja. Çka po bani ju? A jeni mirë? Ja, A e, jeni më ju shumë një- lëtë, është që tjerës, lërë ta rrugë frima. Hajde se s'e gojë. Ku? Mos e kalzoni, mos e bani me zë, bacabi. Ja, ja, ja. Alla hile mos e bani me Ja, zë. ja, ja. ja, Se, ja. a, ja, shka po bani, a shush po kaloni, a, apo lodhni, a, Po ka qef Qysh kë po pak kini një video me ta bo se pi përngjon a me dalë fotografia, Patriot, po, bar, po. po, po, s'ka po, der. po, Ane, ane, bani, bani fotografi, bani. Gjiru, e Qeshto, haj. Qëre, po ti më gjizë. Po, mo, po, zot, po, zot, mos e. Po, a ki zot, po, a ki Po zot. ka dal, ka dal, ka dal se kur A ki zot, mo, bre, bacabi, Ja, pa thulle ta kërgjon fshin. TikTok, gjujnë lona, ngëmu. Po, zot, mos gjëra. O, mo, bre, se. Nuk është, Patriot, ai ka luftë. Ja, kë sukon. Ja, kë, ja, kë ka dhënë pore, kë nuk e ka mojtë, ho pije edhe pak ujë. Po, Do ujë. për, për mu. Për që s'e Qëtë ka në mujt. TikTok një, bo është viral një, Ma pore çesëm TikTok. bo është cucëll, Ma si, po se- mime. Thojnë, thojnë, shoki Albin Kurtit ka ardhur këshur pitutve Neumann. Ale, E, shoki, a, votuesi vetëvendosjes thojnë, erdhë këshur pitutve Neumann. E, Se ka, ish, ka pak po fryhes ti në Facebook, po shon, po, shon. po shprehes, është e mirë, po shprehes po pa shona. lidhje. Për hajgare e kam. Nuk Po është e se kur mirë, po vje ton pi për punës i hajgare, lot, po ha Kur buk, po vini këtu tani, aty pe ka gruan nga Po po thoni për shtrihen hajgare. krevet e Ja, ato shoj po, këtu, a po, komandon ta po, kështu kështu. Ty, ty ka me të mytë krejt se krejt shere. Se të thash hik, të thash hik, hik, thash, se qëre, ba mi më në pa zonë shkit me më parre, se mu pshorë në arsye shqiptarëve këtu me më dalë zonë i zi. Po a, që këshyre çfarë, shem. që çfarë pisi, ma Ja. mi me pazon shkita. Shushan, Ma mira. Çu ku janë shkita ato? Çato janë? Ane, hajde se shku. Ja, ja. Bre, ja, re, re. Ja, këto. A pe qojnë pak. Po, ja, nuk muj, nuk kam vakt, Ja, ja, pasha ja, ja. zotë nuk muj. Gjëra atje ku janë. Nga 100 punë Ja, kam. nuk o E kam lënë një Ta qesin pak shlivovic, Po. edhe Ja, po po. Haram, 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 Jemi nga vonë. edhe ngëm. Zotë, Ha. o po, zotë, ndo- e kam lënë një pegull. Ali losh pa vonë, Shkoj pa ta vonë. loni Edhe na kena loni. Po goli. Shkon pak në quzë aty. Quzi kanë thonë për para. Ato thot, Qërë nga. dobro jutro, mirë se ke ardhur në serbisht, e pse serbisht ato të kallxojnë A ata. keni marrë zot ju, më Po, na kemi marrë, po, që- që- më që- ne marrë kështu, më më ne marrë se kam marrë, unë erdha për Bacën Bibi, erdha me A asë se tutës mërte. O dhina toç. O mot. Ja, Unë ja. mot jam. Nuk ka ma mot se unë prej diasporës Shka, të po këtej në morë Kosovë. Zvicra, be. Nuk Ja, ka ja. ma mot. Unë veç di mi shkojt hallkën internet, edhe tjetër gjë s'di me bo. Pensioner jam me social rënoj, pasha zotën. Me, me social rënoj. Sociali është i madh atje. I shoj shqiptar, Me i shkru shoj po ti? shqiptar, i shoj këta njerëz që kanë luftu di Me i shoj. shkru po Ah, den. ku punon në A? qytet që po na shohin Ola të ka neve. riban. Ja, me Xhabib na, Veç, ai nga, na kon luftë. mu vetun. Ka neve dëve, a? Mu vetun, A pe çojmë e kofe. kisha bo një ligj. A e çojmë kofe. Krejt si çifti këtina, se krejt s'janë, s'bën mi përfshi këtë diasporën. Bravo. Vallohi se ka, ka A që e çojmë di kofe. jenë Që konë këtu gruaja në po luftë, thotë do marrë Je, marrë je, hëngër je. bukë. Ja, A, le, çojmë le. kofe. ka që jenë konë luftë edhe kanë lënë pushkën uniformin, shkua pet punës, a që i kanë punu për familja. Ma A, që si, çojmë kofe. çifti Ma, që ki, o, zotë zotë më tani, e kisha bo një Zotë ligj. mos më shoh. Halo pa unë, po të kisha arrestu. O, a ki zot. O, O, po, o, o, po, zotën. O, po. nuk o të të bo Ani këtë mos më shoh të shki. Sot të Jo, jo kërkus kurgjë. Çu. Oj, non, ma Ti mirë bes pa zotin, bes, bre, që çu, këto çu. çu, mëre se kur gjë sot të të bo Çu, se shqiptaro. kurgjë, sot të bo. Shok jam i luftës. O? Pa një fol për me të. Ja, ja, na Shtu të ki, folëm mëre. me ty, Apo me hajde apo. ecë më në shkojnë. Jo, unë, ani shkoni unë ju pres të kërë. O pas kena me. Po, po se jam i pshorë në veti. Ka përcen, o Po, jam i gojë. pshorë. Hajde se tjerë, se tjerë. Hajde, hec, nis. Ani prini ju, prini ju, prini, prini, prini. Hajde, o. Jese na ik, na ik. Po na ik, po na ik. Ja, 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 nisi bre, jo nisi, se unë i tash. Hajde se vjen. Hajde. Hajde, hajde. Ka, valla, valla mirë ja keni bo. Po iku, o shkoj. Pa, pa, Bacuk. pa mos të të ta moshkëll. Ja, e, non shka ke bo. Hajde, hajde. Hajde të kthehemi. Ata që po ka qet më bekë. Se po ai pa kapuç edhe ti me kapuç. Do të më bani kamerën mshef se ko që kur t'jena në shtëpi të pi çaj qysh nxehet ky. Këtu tash, këtu pak po ftohtë. Edhe uji zërë po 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 nxehen atje tani po ftohtë. Po më që po pshurët. Po që ça më bo? Po më jem pak edhe më rënd se vëlla kam po. Vëzë një. Vëzë një që tu. Një. S'ka go hiç mi gjavi. E pim do hanë. Gjalla ke po gishtat me një dorë s'janë barabar. E vërtetë. A ecëm besë shi, po bja, shkëm pim kafen e. Ecëm, shkëm. Baca Bib mos na shokon. Atë, hajtë. Komandant. He. Urdhën, urdhën. Ha? E ku jena tash? Dojna. O, në iman bre. Imanit. Po pe di në imanit, po ku? Ku jena? Kosovë, Kosovë. Kosovë bre, në kufin e Serbisë. Mos u tut, po, s'ki nevojë hiç. Tre hopa e ki kufin. Tunë të kreta. A guxojna me hi qështu në iman? Qa guxojna? Edhe po vjeta. Ku isha ka ka shumë gojë të heqmë. Qërë zdravo, foli si bre? Foli më Foli se pratikë. A mi, o, mirë ti ta Hajt, hajt, baca Bib, kalofshi mirë, lajmëro kur të mërrish atje. Hajde, hajde edhe ti. Jo, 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 që ju pres shto se Jo, Allah. Po rri me këtë djalin, mos më neve bash, bash, bash. Veni mirë këto. Atje. Veni mirë është. Po, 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 hip, hip ka dole, hip ka dole. E tre mos u tut, ha që. Këtu krejt me të vinë. Hajde, hajde ka dole. Ai një konjë në herë për herë të parë. E tre herë. Që tu jena gjithë. Hip ka dole. Qa? Po çuditës. Hajde, hip. Hajde, hajde. Ha. Jo, jo, hiç, mos u tut. Mos u tut, mos ta ma njonën që ka tani më i pak. Të mos u tut, njonën na. Mos u tut, mos u tut, mos u tut. Hiç mos u tut. Graj ka pak preke. Qa? Që? Kum pru me Mirë është ktheu tash ti. Ka po shkoj. Ja, që ka Serbia. Ja, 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 pak. Po shkojna pak te aty, te tu kufini edhe. Zdravo, ka kësi mamsi. Ja, unë jo. A po të me donë në tonë? Pse? Në tonë. Po, po, zot. Pse? Pse? Ktheva nej. Do me thonë, jena të lirë, shto sikur me konë midis Prishtine. Si zu, gupej ka fozi kur del, fu. Pa hom, sha zemër. Qa është ti? Pa hom, sha zemër. Hajde. Oh, po ma shon vete mallin sikur... Ha. Sikur çka? Sveçla, po ma shon mallin. Po normal. A, ministrin e kemi të mirë, veç ko vjen, a ke po, qyri qetën. A ki po, kur vike Xhelali, a ki po, o baca Bib, kur vike Xhelali, e, e pas liru imanin, kur vike me policit Kosovës. Mua dhe shumë do këtë vetë. Na pruni zotë marë, ku të shku, na pruni zotë marë. A dhe shumë do këtë vetë, jam Si Hashim Thaçi, kur ka pas hyp, që i ra, s'ka e pas s'ka e. Fill vetaj, veç me dy shokë të vetë. Me policë s'ka pasar, vëllai. Sa moj me anu në veç vetë ka Sa pasar. ju me policin i këto me konin? A? Jo, jo. Po. Ja, kë po thë sveçla me policë ka orë këtu. Ti me polic, pa polic ti, a je i lirë, po. Po, po. Sikur me pi kafe të Hotel Grandi je. Që dhe, Po, po, që dhe më së të që po të frynë, Me pi kafe të Hotel Grandi që je që tash. Espresso kështë jetë. a po knaqës. Po, anë Çu, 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 ku po shkon? Ku po shkon? O e rrë, këto O, më shurë. O, Pse be çu, së pshurën po, alë, së kje? Çu rri, Se po, rrok shpe. mos më mshef masa një këtu. Dishka sa mirë, ku të ftofët. Qyre mira fort, sy shta Apo mos po të mirën mend. Ja, ti kanë me orë me sonte. Ha, Ja, ja. Po vjen Qa në u bo? kojt. pse? Mira, mira këto, Se mira. morëm edhe nonën? Po, Je, je kujtohet. emocione ka po më duket. Ja, po më kujtohet. Se këna ditë vlerën, E, pi natë tetës. E, vallahi, jo. Ushtrisë lirimtare të Kosovës. Jo, vallahi. E, sa njeri atë në fillim the ke grupacione, the ke jam këtu ushtri terroriste, që? Grupacione. Sebep, u që këja sot ti vjen në një men që ty i bason, nësë kështë guzu me pati. Pa çka ka luftu mi Xhabib? Që shë ka Pa gjytë. çka punë, ka Që luftu ka me orë gjytë. Me pru këtë farë pse këtu, kjo pesë ta di. Pa, as as sens si kanë mu biçës bibi çuna i parë mi thonë shko Ama, kënaqë këto në iman. bërllok Ja, pas hiç e kur. gjytë shumë. Ja, ja. Që ky tash? Komandant, Po se në Zvicër mirë. Pe, Ah, çfarë ku s'po më kufini janë këtu? Pe këtu i vin këtë volt e i vin bërllok i knejna. Po të gjë nuk jenë në Zvicër se u mësu te uji me dalë mi mi Ata u e dhënë shota brona u te bo. uji. Bohet, Hajde, bohet, pas edhe e ajo, bohet, ka dal, ka dole, se Se me bohet. po tutës. Ku po shka? Po, po do më unë se O, s'pja hajde, ma. po ku po shka? Qërë, qërë. S'pja ma. hajde baca. Shtyjo ma qenina, ta mujna drejt peshimin. Qarë, a zona peshki? A do me ta zoni peshki? Jo, përse. Që janë unë, si komarak në unë. Ti marak mi shit kom. Qka, qka, po që? Të limusht. Shka? Shka, Peshk, shka, shka. peshkit në unë. Aha, peshkit. Po. Marak ko. Naj krapa, naj silora, naj shtuka. A po dërë? Jo, Po, më, po, do, jo, çfarë? jo se mirë, ja se ju shaj në restorante ku një qero, se kjo ku thonë. është fre- i freskët. Shliro, o, Martino, shliro. Jo, më, jo, mirë, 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 Kusu, bre? mirë, mirë, uf, Qa ashtu? Uf. Uf. E? Pacok bre? Bacuk, kom bo. A dishësh? Kombinu ma trembë. po Shtash, Ha. pe a di vlerën shtetit, çka do më thonë shtetit. E? Shtash se- se di çka do më thonë me thonë shtet. E se dëpi juve. Kur po vinin në Kosovë, pe pas kanë kjerë në trotuar. Kur po nalin policia, pi qëni hunë, a, çka po më nalë? Në Zvicër? Policisë tonë, pas abi, policisë tonë ka sillmi, dohet me jau la komt, e me jau pi ujin, po pasha zotën. Se pasha zotën, mos ishin konë qëta policë, natë e ditë, e mi sakrifiku fëmin e vet, e gratë e veta, e familjen e vet. Një me, me juve Albini e ka mirë, me juve diaspora. Po, po, ja, po unë e votoj gjithë. A di që keni mundësinë, thash? Ha? Ndoshta i thuj Albinit me ju votu apet, më një sigurimin shëndetësor edhe Kismet, kismet, kismet. Policisë. Ja pas sigurimin. Ja mërë se s'ka dert, rrinë, këta janë mësu Qyre s'ka dert? Ha? Ka dert, ka. Po, komandant, keni nejtë 20 vjet, a disha keni hek në kohë t'luftës, e tash jeni bonte, mos lypni sigurime, se, se? Luks janë ato. Qyre luks? Luks janë ato. Jo, luks o me nejtë, në Prishtinë me pi kafe, mos marrë këtu. Qa jo luks? E vërtet është. A të kujtohet Milaim Zeka në luftë që ka pas një kësi një dokumentar? Ha? Që theke UÇK-ja po bën luftë në Drenicë, dikush në Prishtinë po pin kafe edhe po ngon muzikë në diski. E vërtet është. E, qajo UÇK, sa ti e unë gjështë këtu, edhe stoltës hiq. O, shtet! O, shtet! Qe shka ka bo, thonë që? Shtet! Shka ka bo një me Albini jeta? Kosova! A ku me bërtit, komandant, ku je? Po, vëllo, hajde, merret zonin tash. Kosova! Ma ka da. Mos, që, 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 Jo, be, jo, piskat. Kosova Republik! Mo më Republik mos thuj. Qyre, qyre. Mos jam shel më një gujnë. A? O, tarak. Po thot Kosova Republik. Po, skuth. A? Në Kosovë je. Nu i mani je. Kosova pavarur. Që kaq? Hajde bre komandant qëto një herë poshtë zotë. Hajde vish po du me të pas nga qëto. Ku është? Hajde be se po tutët. O gjo Albi, o gjo. Hajde. O gjo. Ku është ai? Hajde be se po tutët. O gjo komandant qëto. Ku je ti turnu? Ha? Ku je turnu ti? Në Zvicër. Unë jam Zvicër? Po, unë jam E o Imoni ku është? Ha? Ku është Imoni? Në Kosovë, po Po thot- çka? Po thot Kosova Republik. E çka Kosova? Njes, është provokim. Ku për kënë provokim? Jo edhe këta vetë thujnë që tash. Oh. Po e din. Pa farue, Oh, mo, bo. djel me flika, Jo, mos jam shel gujnë. jo nuk dohet Mitrovica. Hej! Qa ho? Shlirëm në unë një kojsha se... Që kështë? U, ja, u, pa zemën, ama dorën ta Ka, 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 ka. Ja, si ka go A në Ju rujt zotë. A himnot, I ka go dole bobës. manena. Jo, jo, jo. Bobën e kena Po, pas qështu. A dhe jeshëm himnot? Mirë është, mirë është. Jo, nuk shëna po mirë. shpe. Mirë është, shëna Jo, shpe. jo, jo, sot të ditë që sa jemi. Na pi promshit jemi Te këtu. të në tuës. Se Na pi u- promshit A jemi. jam tuani me. Uji, shti mund tu. Po, se këtë ujë më i fort. Vesh, Ta baj një fotografi në gëm. Hajde. Në gëm, ta baj një fotografi. Më në shikoj një se ki mara. Aty në Zvicër, Ha. ju tham, po ban ma komandant një, një fotografi, ju tham aty në Që Zvicër, jepet? që Albin Kurti shka ka bo. Shka ka bo? Shka ka bo Albin Kurti. Bane shqipunjën. Vet vendosje, vet vendosje. Foqi. S'ka dert, tonë janë të dy. Shka ka bo Albin? Të dy, të dytë janë tonë, Ja, mos e ja, ka. tonë janë tonë. Po të në Tonë tjerë po. mënyrën e vet. Që po, shka ka bo? Ta më të mira. O, Birakni. Ta ka pru zoti mua. Autostradën ta ka marru thoqe. E po, ora ta ka, Ka dole veç pak. ta ka shpall Kosovën shtet pavarur dhe demokratik. Anë e Këtu. ka pas obligim, për A? vend vetin e ka bo. O, Obligim e ka pas. ti ka marru autostrada gjithka. Ani, a dhe shka ka bo Albin Kurti? Shka ka bo? Albin Kurti Ata, Fol bre, fol. A? Fol shtir. ata Albin Shpreho. Kurti e ka bo. Shka ka bo? Te Ha, Cilën? sa metra kanalizimi ka shtru? Nal, nal ta. kanalizim, jo kanalizim, jo po Sa- se ka bo Albini. Shka ka bo? Ka emocione bija. A ka bo ura në ikon? Jo, po në Stranagrana që në stok, po. Jo, Pi, pi. Po. tri Ja, jo, metra me dy. Mirë. Po, ata e ka bo e, Ah, Albin Kurti. Kurgjo, shka? Te- Shka? Kon. Ata, patata. Sa u sjell ka shti? Jo, u sjell si jo, po këse ka bo. Sa shkolla i Sa ka ka bo? maru? O, shka ka bo, bre. O, Qa ka bo bacuk, dhe? dom. Qa ka bo? O, bacuk, na Sa jemi pe shkolla? promshit këtu. A dhe natën guxoni me Edhe nejsë? natën unë që ke kontrollojmë se na jemi Natën. përgjes me kontrollu këtu. O, more, Këtu more, mohen, Birakni, këtu mohen more, garat e Birakni. peshkimit. Oh, Që? Këtu bohen gjithçka. Këtu Ti shkon kontrollohet koha mirë, mos ti 24 shkon vrot, pa i shahim u los e kësha lënë. Po vrot. Po, pa, ta. Bija. Sa shkolla i ka maru? shkolla, ja, shkolla, njam duket, një shkollë. Ah. Një shkollë e ka marrë. Sa i ka mere me tu? E ka marrë me tu një, një spital, ja ka lyu zit në Po cep në bje, cep. lije, unë po t'i kallzoj kështu. Hmm. Asfalt, autostradë, gjithka e ki, sebeb thoqi. Shkolla, tu kanë maru tri herë duplën në për Kosovë. Fol, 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 Qerdhe, fol, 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 fol. që që, fol, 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 fol. Ku të shku? Ma, ma, sa ma ka shpia ky. Se, Ja, ja, ko hajde, që të... E, Ah, Hajt një heti tua, çka ka bo Hashimi prona, hajt. Ha? Mas pore të kallzova një ta ka shpall pavarësinë. Mm. Një, Obligim, po. dy. Autostrada gjithka. Të ka lidh me Shqipnis, të ka lënë kufi hiq atë e ke pas. A, në shka me, a i ka bo me paret vetë ata, me paret popullit i ka bo. As letërnjoftim as lypin mo. Tre! Shkolla. Të ka maru treja. Plus ato i ka renovu dhe. Pse ku kujtohet me pas shtet pa shkolla? Çerdhe, kanalizim, ujësjellës, ato, këto, sa njerë, ej, kur ju ka rritë rroga policisë, duplo, mas mrami, a vish në kohën ashin. A ju ka ble policisë? Kur ju ka rritë mjekve më rrugë? Xhelal Sveçla pi prodhon dronat mos art mërzi. Qa është tash më kujtu mu. Çka po prodhon? Albin Kurti, Albin Kurti drona u të prodhu. Çfarë po çfarë drona bre? Mos e përmend shuj. Shuj se nojmanjin. Përmend ish lirë. A? Jo, Mos të thotë çfarë drona? Soli se jena në nojman. Po. Çfarë drona? Plastikës a? Jo më drona kështu. Drona kështu. Me letra. Ose pas na, ose pas na ditë valla. Jo, jo, drona kështu. Jo se pas na ditë valla. Në Kosovë prodhojnë na drona. A më shqipni. Këta se po dole manena. Jo, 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 po rrima, no. Jo, va. Ose Hashimi ha. No, A? Radojçiqi që nëpër mal ka O, mos e përmend, o, mos e përmend. Qysh mos e përmend? Jo, A po më kallzon diçka? Jo, jo, unë jo, po, po, unë jo, vallahi ka Radojçiqi, jo. Jo, po, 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 shpin. Qa të është tash kena me hit e shpia tina? Po më Jo, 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 jo. Me çfarë materiale ka marrë, po më intereson. Jo, jo, nuk është mirë. Edhe kena me shti. A unë ju pres në kerr. Pacuki kena me shti mi çu tekat ato, shiko, me ushtrue. Qysh ta kqyri? Çfarë shpije? Baca Bib, unë ju pres në kerr, jo hini bani shka doni, unë nuk kam qef mi. Pa ardhë me po ti s'ki qa kallëzën tani. E kam pas. Qa kallëzën ti me po. A di për shka kam? Nuk po tut më për vete, se tash jam tjerë. Jo pesho. Jam tjerë. Jo pesho. Lokësh apo. Nuk jam ka tut, më fal baca Bib. Nuk jam ka tut, po e kam pas vllavin ushtar, baca Bib u kon ushtar. Ua, unë shkoj vetë aty hi. Le ti, gëm. Apo je me hi me mua aty? Ajo thom këty në sonte të bunë këtu. Po shkojmë drejt. Në pikë notës qesin mal, unë shkoj për shkoj. Graje, Karadeciqi. Graje. Po do ku ka ku ka ushtruar Radeciqi. Po po çam çam valla çam po shkova. Oj non shkova. Bash po du me kqyr se. Oj non. Daj ma kum pas marak, e shku me kqyr. Çfarë shtëpia, çfarë materiali? A është si që mirë ba, a është e madhe? E mirë ba. Smat mirë se Bacuki është. Që ka nejë në Zvicër. Martin. Au, ku, ku. Shlirom, su të Bacuk. Shlirom, shlirom, shlirom. Këtu, këtu është veni mirë, vinë qytetarët, e vizitojnë venin, vikende shtu në dile, vinë peshkator shumë, zojnë peshi. Na bërë të rëtë Ma, bërë, baca Bib, sa hajmë flitë e shpia. A ka nej kush që monë dhe në këtu? I thamë, ma du, du me prej një kinë, sot që të në shpit tina, po. për ta homë. Edhe ka skarën atë mrena me përshi. Gjithë po më duket si me kanë anër, po thamë sa shtë kam me më thonë Martin çu më shku në punë. Jo, jo, çu, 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 Laki pak, laki, me ujë të imoni, laki pak. Laki pak, laki. Ah, kaka, me ujë të imoni ti. Toka Kosovë. Afrim Bunjaku ka laki të ven. A ja hunë kësha zemrë. Ah, zotin xhenet e pas që ato. Mos me konë Afrim Bunjaku nëse shumë kutu. E sa Afrim Bunjaku kanë ra për këtë vend, për këtë për këtë tokë. Ishalla jau dina u Martinu se vallohi, gjaku i tyne komëna, komëna nem neve. Ishalla shohna ditë. A ka naj tender, naj diçka me mujt? Që e ke? Ku? Ku me ko? Ku me ko tender? Gjys për gjys hi, me ma gjet me ma gjet naj serb këtu që bashkëpunojnë. Halo si keni mu ba se zbi vllai tënë po lipte tere. Naj serb, po tham që nuk do në luftë, do më tiktina, lekta. Alo kë punon brast po e di. O shef go. Ku je o shef? Investoj. Naj gur thys, naj diçka hi për gjys me ta. Alo kë me ti ko me ta me bashkëpunim. Kqyre, me shko, the ka, me bo Allah zhveresh, a me vlla shpesh, më thot mu, vlla, vlla, thot si shko. Edhe here, e gjujmë në ujë. Ja, ja, Për hatër temin, falja. E qesëm në ujë. E lash. Të e meritu, edhe një herë fol. Unë e veç që thëmë gjuhë në nuj. Ja, ma, ma e lash, e lash, jo, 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 nuk e s'bashkëpunoj. Po i kisha pru, po tham do investitorë. Që qyra pet, qyra pet. A peta? Apo do me ro. Po tham me zhvillu, me zhvillu venin e kam o komandant, unë e kam me zhvillu venin. Zhvillu venin, u edhe pak ta venin. Apo do me ro në stil të lëndyshës, atë zhobës. Jo, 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 s'kedhni me. Me të zhobës jetë një ujë. Mama, oh, ushtri. Qa së fush në shtë mirë? Po, Nal, nal çoj për shpejt, nal. Që të kry që të përsho pak. Po. Qa? Ndërrej zemra shqiptari, dama. A jo, ma çfarë, ja, ti me u portoqit këtë zërë ujë zhvit, se ka zbu. Nuk u konë që Ta pak e di serbishtën ka pak. E di, vallohi që e di. Po shpyk diku. Jam konë marak në shkina, ndaj. Shumë, jo. A, si e va. A, si nisa mu shliru tash. Për të kufinit të një. O, jo, po shuj se si e va të morë për të për në një bëllë. A, që Ja, ja, s'ta një kërkush. Se jo s'falni. Gjashtë vesh. O, Martin. Gjashtë vesh. O, Martin. A, baca bi, i kanë pas. Ato, ato I kam pas. paret, pevojka, I kam pas. të bardha, I le kam pa prena. pas. Dhe ti mojnë atje. Unë e për cecen. Martin dhe ti mojnë atje. Ka 200 Allah. marë. Dhe ti mojnë atje. Po, që Kush është? jena ardhë në iman me Martinin jena. Me kaj të fol? Jes, vina për drek. Kush është? Greju ti. Mo, mo po zotën ndërpreje, po zotën. Ja, ja, Do mi ja, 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 se o ti bo Milenka, Po, pe lyp Milenka këtu. po, ja ka pjek do mishe, po thot, vonu na sonë. Plak është ty, plak. Se mos- Jo, Bollere, 50 vjetë. Mo. Bello e kish, Oh. flokë të në gjysë shpinës. Mirë. Po ky e pas ka njoh mati, pi para O, lufte. mo, mo, E pas ka pas shoqe. A, ma kajtë në një A që fol keme mo, në. s'jam të fol me grunë tonë, jo veç të rajtë. A nale po Po të? që të herë thiri për një me. Krejti po na pa kon- lidhje. Krejti na kon marak në Që apet e ka, tash ta thiri për një me. Ceca Mirkoviqin. A, o kallshe masojna, Ky pas ka fotografi problem, të problem sona. pas ka. ku- Fotografi, Nuk ka nuk kam lënë Që, që ku koncert na pa. kqyr ceca. Au. Kejt për në Ju, ju, pa- ju, Se për ashtu nuk o i vetmi, Shure lavjam. tash s'po tutet hiç. Ja, ja, Yes. U çua pa nga- shë Ju për drejt ke Pa që vam! Kuku. A kuku. Qo, Aj, ku ku me dhe ta mërë Martin. Shkot mirë kanë thonë edhe shkin të keqe s'ka. Ja, do hënë keq, A? edhe Ja, ja. shkot mirë s'ko. Qështu kanë Unë thonë. jam, unë jam aka shkinë Do, aj, ku ku për ty. Ky ky ka ka ma katonellet. A shkoj, a shkojmë të shtëpia? Po, po, Po po. shkojmë. po. Me Çu, pore, Se kena Çu po pritje. shkojmë atë Quse, bëjmë. quse, Në tunel, ishin një po i. dy belloj ka Janë qenë të na të pritje. Tunel kena me. Hajde. Hajde. Hajde për ai. Uf. Oh, ho, ho. Hajde se erdhëm në trap. Hes Martin, hes se po bje, po mytës. Hec. Hajde. E, marr bot. E, marr bot. Të kam kallzu me fillim. Me fillim, shko në iman basabib. Loju se ta ka shliru, boba ta ka shliru. Ja hongsha, ja hongsha zemër. Utë! Tët! A po ve? Allah ile Martin ajeti. Pse? Pa që e pshurë bre, zonës tonike, i thash aty në shokëve të mi, folni pak serbisht, o pirove, këtë të ratë fekta, ku ku, i puthshën faqe, Nuk kur do- tanë që je shqiptar, si puthshën. Unë, Bacabib, unë nuk dojsha me qi ty problem se ti ju konë në që kjo Bacabib. Ani po Unë pse u për ty, pshurë? po për ty mërë e kesha A për unë. mu, pshurë. Unë për ty e kesha mos me çka- mos me shkaktu probleme ty pa shakit rrezë se nuk më nis unë e desha se është Pa vetë dhe si rënë, burr. si e po bën birresh. Nuk kisha marrë shef ty me qitë e lashë se thojsha ta arrestojnë ty e qesin në burg, masane shka pa unë me vllavën. Se bëm thëshe mos e këno kongën pa u faru, dje me shika nuk dohet Mitrovica. Po s'kesha shef me provoku Bacabib. Qëre? A ta hongsha. Albin Boba ta hongsha. Ti s'ka që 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 shtu, Albin Boba! Kur Mitrovica? Shuj se po kërsos në pi. A sot në kanë për mas. Ja, ha? Haj, kuku! Jo, bre, Jo, inshallah zvin deri mas ditës, unë mas ditë kam me hec. Po kemi shku. Ha? Po kemi shku. A po ve Bacabib, për Zvicrën kam shku. A po ve Bacabib, a je i kënaqshëm? Jo ti, këtë Kosova le ta din. E ka shliru, jep ja hakin, o Bacabib. Se bë Martin po pështi me fol. Jep ja hakin. Se bë Martin po pështi Xhelal me fol. Sveçla ja hongsha Shajkoqin ja hongsha. Albin Kurti, o edhe Mefail Bajqinovci ka kontribu aty. Se po më pështi Edhe me Armend Muja ja hongsha Se po më shti me fol. inteligjencën që e ka, ka fol. kontribu. Se po më pështi me fol atë Po gjë. hajde bre fol, e fol si s'ka vlerë mo, A hajde po fol. thu, a s'ka vlera? Ja. Ani, po dhe ju qështu ju s'keni, ju s'njeni kur far vlere. As vlerën e luftës, as mas luftës, as pavarësisë, as flamurit, as si tash pemloni edhe flamurin i mes se keni pason flamuri kombëtar me shqiponjë se ju shumë keni luftu për qatë flamur, tash i në rrut këtë senet, ju jeni bo, ju të buqim i parja, karika, po, po takoj kena niqkën, ngësh ka po të thonë. A po thu mi njëra me të nënë? Po, pasha zotën. Po, Unë për vete jam i kënaqshëm, Po, Bacabib. sa po më vjen rima, Kush? rima, Pse? A është e tua? 200 euro, Pse sa ki pagu përpara? a? Sa ki pagu? 30 euro. 40, ma shkuru marrë ke 40, men deshin më mlonë. Që tash 200. Ja, gjarat frank pagujën e për 3 muaj në Zvicër, Bacabib. Eh, Martin, Ma shtrajnë ku ka këto si në Zvicër, a? 30 finik, 40 finik, kru pa të bo, gjysë marë kjo pa tash ashtris, 50 cent, kili arpagjikit. Që tash 4 euro, Martin. Po veç imanin, a po dhe imanin që shta ka shtiru. Martin, 4 euro u konë një kil mish. Që tash 12 euro, 14 euro. Po mos hani mish Bacabib. Martin, 5 euro, 6 euro u konë kila mishit thot, që tash 24, o Martin. Po pse po han mish thot Bacabib? Martin. Ujmanin s'pe llogarit që ta ka shlirua? Martin, me po mu smu, pak një grip, Ha. pa 50 euro ilaçe s'më pështën o Martin o. Halo, halo nuk ka asnjë kësia në ambulanta. Po ka pas mu marrë me Mitrovicën, më ta ka shliru Martin. Ujmanin, o baca Bib. 99 cent, 98, 1 euro, kur pa të bo një 20 po ta shashtris nafti, 2 euro që tash o Ku, Martin. ku 150 euro një rezervar kerr, një rezervar naft. Shtrajt jesh kë. Po ndosh, mos e ka shliru Ujmanin, ndosh baca Bib, nuk ka dert, do të mi Martin, pagu këtu. Për para me 100 euro me shku në shitore në Dugojnë, Ha. me bli hash për shpi marshe për 3 javë mas pakti. Që tash me 100 euro për 3 ditë, a dol qaj harq as del. Pa jeni të ble lloks, më baca Bib, se unë unë me 80 frank ha krejt javën në Zvicër. Ma, ma shtrajt unë janë çmimet këto si në Kosovë. Vetë keni Martin, faje. Uji u konë 5 euro pa ushall, Po? derë sot dush, lanës 18 veta. Po? Që tash po du të me hi ka 2 vetë mu lënë banjë, se po vjen 10 euro, 12 euro uji. Shtrajt ku ka dhe ku, ku pasan hyp çmimet a. A s'pe din ti që kanë hypje qa? Martin, o Martin u, Ha. një lup, ma e mira, 1200-1500 euro, me veç, Po, e me di. 20 litra tombë. Po, Që zotëri. tash 3-4 euro një lup me e pshurta. So? A s'pas e llogari me e bajt. A, ba, Martin, ba, ba, ba. Një kinq me pre, 50 euro, 30 euro, 40 euro, që tash nër 200 euro së në merë, o Martin u. A peshe? Martin, një pul me dergj, që tash kushton 25 euro, 7 euro u konë, o Martin. Po e di. Martin, ato pulat në kuj, që po jenë të pjekta kishe që ty be hiq, Po. e, 4 euro, 3 euro u konë, unë vetë i kum blet 2 copa 5 euro. Po, ka Që dy- tash dy- 8 euro një bre, Martin. A, ba, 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 ma shtrajt. se- Po veç keni dasht, keni dasht me ba Kosovën si Zvicër. Ja A ka keni bo dasht si ju Zvicër? me votu Albini me pronë pushtet. Sa su konë, që kë kryetari jëtë, këtë sene që në konë lirë, rrogat plus, plus, hypshin. Knena u shtrejtu jeta, rrogat hiqin hyp. A s'pe llogarit që ta ka shliru Ujmanin, a? Pa lepe çfarë Ujmonit, hama Ujmoni u konë të Munesh me shku mu la, a, baca Bib. More s'jam të pasu i mulon shpe unë. Unë s'u shkoj për ditë me rap me djesë cullak rap, mi si mulon aty. Far Nuk mulon bodole. të shpia. Jo, A më merr vesh cullak, ti? po në bikini më i thun grus, veshun bikini, hine lajo se ta ka shliru Xhelal Sveçla, hine lajo i thun grus, shika vdjemve, hine lajo hin Ujman, se e kena shliru, o, baca Bib. A po thu për ditë me shku mulon aqia? Po për ditë jo, për një herë një javë shkon njëri edhe për shef, o baca Bib. Se shkova. O Martin, Ha. 5 euro ka kushtu një flio, Martin, o, me qitë këtë bile bile me qitë në shpi me 3 euro e të qitë. Po, e di. Që tash 15 euro, o, Martin, So? 15, Ka, a rroga 200 euro 300. Ja, s'ki O llogari. Martin, një me nuk ka pas shtesa për fëmijë, as një euro. Ja, e vërtet është. Po pasha Tash e zotin, ki valla. me 20, me 20 euro, me 30 euro ja blejshe librat komplet me fletura, me lopsa për një vjet nuk e zhalit. She mo fëmija ko as ko. E vërtet. Anite, e me 100 euro e kompletojshe fëmijën me libra, me fleture, me lopsa, me guma, me patika, me tesha, me ketë, për mot mot. Që tash, Po veç përpara se ki pas Ujmanin të lirë, tash e ki Ujmanin e lirë. plus librat ja dhoshin. Që tash po të me shku mi ble. Bre, pis bre. Pasha zote, po të kallzoj, mos e mi kallzove çto sene edhe kam vrejt ka pak edhe vet, po të kallzoj me rrogë të Zvicrës, këto s'po mujshe me O shty. Martin së gjuki 2 euro e gjysë konë 9 euro është që tash, o Martin u. Ma shtrajnë si në Zvicër. Shka me hongër na? Ka, ka. Dini më na bo ma mazi se Enver Hoxha, edhe Kim Jong Jungi bre që me hongër rroj. Ja, ngomsh, ngo, qësh, tash po të folë sinqerisht baca Bib. Rrogën e Zvicrës me e pas në Kosovë s'po mujsha me Ja jetu. rri rri këtu. Ha? Jo, Ja jo. rri, mos del. Jo, në ka, Ja rri rri. e kam Mos biletë. del. Ha? Mos del. Mos del. Mos shka. Rri këtu. Jo, Rri po, këtu, po thë ka shliru. Ja, A po zot- thu u bo, u bo këtu me lula. U bo xhenet. Rri me mua Nuk këtu, muj rri, me shty. Edhe shihe, qysh mundesh me O, rri. me 5000 franga të Zvicrës unë s'më e shty kështu, o baca Bib. Nuk më ja dal. Unë jam të shku se e kam sot biletën, e kur nëse mbohen zgjedhje as unë vi, apet e votoj vetë vendosin. A mo marr me ne O, këtu, jo. more bire na mësune me. Ha? Unë se lëshoj venin, se kom shu as kur, kur u konë ma rrezik, se lëshoj as tash. Ja, unë s'muj. Des ja kojnë unë me robe me ketë, po nuk e lëshoj venin, nuk Ja, jam unë sikur ti. s'muj, unë La s'muj. pere. Ja, unë s'muj. Ja me rrogë të Jo, Zvicrës rri! s'më ja dal, a? Rrirë në. Jo, zot. Unë e shpornojna me 300-400 euro. po jo, Ta ka bo kishë po t'jep 45 euro, 40 për fëmijë, a klina ta trus 200 euro strujën. Që bre që shikon senet materiale e nuk gëzohet për ujman bre. O, ju se meritoni lirinë, o pacabib. Nuk e meritoni ju lirinë. Shkova pacabib, që mohen zgjedhje, që mohen zgjedhje. Unë i pari kam ardhë, pja qeshët kam i mbledh autobusat me gjene, kam ardhë me votua apet vetëvendosjen. A veç për zgjedhja, Po. veç ngoshka po të them. Ha. Të kam vëlla apet më dhimës. Më zgaba më mashtru me shamën për Facebook, se tash kanë rroj sapi. Pasha zotin ko me shku me të limru une, hala pa zhdry, për i balonit kanë me të shtin burg. Ta dish. Sot, Mos ku kat tani, si ku kovojk. Sot e shajta Gani Gecin, me A? adres fake. Gani Gecin e A. shajta. Ani se të Me adres fake. Ani. A, unë e kësmet, pe marr edhe Vesh seren ndoshta po tjetër, thon. edhe seren tjetër pe Mos marr. e pas ke shoh Ganin. Ha, po. A, a ke harru që a e kalon një fjallë? Shaka Dy i kalon. Një një një. Kur më su dërza ka thonë. Po. Një një dy moje men të parin. Edhe unë ty po të tham, moje në men që të shame që ja ke bo. Edhe nga shka po të tham. Ha. Ai kur mun, mun, kur s'mun, ty kë më të prit, kur mun, kur të vjen pe, pe Shvicës edhe një herë. Të kallzoj. Po ti mos kallzo, mos Po ta fol. njetë me të çu në aeroport, as në aeroport nuk çaj. Ik be, ik be, hup, ik. Unë kur vi herën tjetër me gjithë grua me fëmijë kam me shku më ngulalo i man e ti rritu kukat për çmime. Hajt, hajt. Albin baba, dujma nonën.